Fshati Niç në Pogradec, dikur me 12 kisha dhe 5 ura që i përkisnin trashëgimisë kulturore dhe historike të zonës, sot ka mbetur vetëm me një kishë dhe një ur, të cilat kanë hyrë në rrugën e zhdukjes. Kisha mbi 300 vjeçare, si pasojë e depërtimit të ujit në Çati, ka shkaktuar dëmtime të mëdha në ikonografinë origjinale të kishës, që i përkasin viteve 1700. Sipas kujdestarit të saj dhe banorve, ajo është restauruar disa herë me parat e banorve të zonës, por sot ka nevojë për ndërhyrje të specializuar. Është gati duke rënë, si që përshkonë. Brenda tavani pikon. Ato zhuvatime, ato po tjenë në teren të tjape, ato do bje fare me nga në ajrit, presionit, si thonë. Që po mos kënë ndërhyrje të shi, kjo ashtë ty në... E ja, ja 2-3 vit, a nuk shtim me. Në kishën e dëmtuar ikonostasjet e brendshme. Original. Gjitha muret janë lagështire, të gjitha janë gati për degradim të plotë, të gjitha siç e pe një pjesë ka rënë dhe një pjesë është akoma është gati në teren. Në çdo lloj mënyre që të jetë nga shteti, nga institucionet, të gjenden fonde sepse ajo që u bë për kishën, gjysma e restauruar, u bë vetëm me parat e fshatit. Edhe ura mbi 320 vjeçare, e vetmja e mbetur nga 5 të tilla dhe e ndërtuar me qemer, po bie dita ditës. Erozioni dhe faktorët natyror kanë rrëzuar një pjesë të saj dhe në rast se nuk ndërhyet shpejt, ajo nuk do të ekzistojë më. Gjendja e urës është katastrofë, është më vërtet një katastrofë historike, kulturore dhe trashëgimore. Është vajtuese për historinë e fshatit dhe të trashëgimisë kulturore në vend. Kërkesa jonë ka qenë të vazhdueshme drejt drejtorisë të monumenteve të kulturës Korçë. Ka ardhur vetë drejtori i monumente për të kulturës Korç, e ka parë vetë gjendjen, bënë një projekt, e parë në situatën, u tërduar një projekt në Ministrinë e Kulturës dhe u tha se do bëhet, do ndërkryhet në mënyrën më urgjente. Por asgjë nuk është bërë dhe asgjë nuk kanë ndërmend të bëhet siç duket. Dikur Niça ka patur 3000 shtëpi dhe 15000 banor, sot është vetëm me 15 familje dhe zhdukja e kishës apo urës do të zhdukte përgjithmonë historinë dhe kulturën e kësaj zone, të banuar kryesisht nga vdhehët.